Dekani i Fakultetit të Shkencave Politike Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, Andon Kume, është një prej 4 kandidatëve për rektor në këtë universitet. 8 vite që ka drejtuar Fakultetin e Shkencave Politike Juridike vlerësohen prej tij si rrugëtim plot sfida, që së bashku me kolegët kanë arritur sukses me të qenësishme. Dhe pas këtij rrugëtimi, shenjohet momenti për të bërë pjesë e garës më të rëndësishme në administrimin e një universiteti. Unë kam për 11 vitesh punoj pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës dhe 8 prej këtyre vitesh jam dekan i Fakultetit të Shkencave Politike Juridike, po ashtu edhe senatori i Universitetit të Durrësit. Duke qenë ky fakultet një nga shtyllat kryesore të Universitetit të Durrësit, edhe ideja apo dëshira për të kandiduar për postin e rektorit në këtë universitet ka ardhur natyrshëm, ka ardhur si një kërkesë e stafit akademik të fakultetit tim, por edhe si një vlerësim të punës që kemi bërë në fakultetin tonë gjatë këtyre 8 viteve. Në këto ditë mbetura përpara procesit të zgjedhjeve, Kume ka zhvilluar takime ku ka paraqitur platformën e tij. Në vizionin tim në ambientin universitar nuk është se ka realisht një fushatë zgjedhore. Ne jemi rreth 300 personel akademik, por ne kemi vite që punojmë me njëri tjetrin, kemi vite që shkëmbejmë ide me njëri tjetrin dhe ne njihemi shumë mirë me njëri tjetrin. Ajo çka ne kemi bërë të gjithë kandidatët në këtë proces, le të themi fushatë zgjedhore, kemi bërë takimet tona me stafet akademike të fakulteteve të ndryshme ku kemi shpalosur idenë dhe vizionet tona se si do të administrohet dhe si do të menaxhohet Universiteti Durrësit në 4 vitet e ardhshme. Por thënë këtë, unë përsëris, ne jemi një ambient shumë i ngushtë, jemi shumë i me njëri tjetrin dhe vlerësimet më të mëdha stafi akademik do t'i japi në bazë të eksperiencave tona si drejtues në këtë universitet, pasi të gjithë kandidatët vinë nga poste drejtuese, kanë drejtuar fakultetet të ndryshme të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Duke ndarë disa prej pikave të platformës, Kume u shpreh se ka në fokus universitetin si qendër ekselence akademike dhe kërkimore, duke krijuar një mjedis stimulues dhe mbështetës për zhvillimin akademik dhe personal. Por më parë, sipas tij, duhen zgjidhur disa çështje të rëndësishme, siç është transporti apo konvikti. Unë gjykoj që 4 vjeçarin e ardhshëm, sfida e Universitetit Durrësit dhe fokusi kryesor që duhet të ndërmarrim është ta kthejmë këtë universitet në një qendër të kërkimit shkencor dhe të projekteve ndërkombëtare, duke ndërkombëtarizuar universitetin tonë dhe duke bashkëpunuar me partneret ndërkombëtar për sa i përket projekteve dhe kërkimit shkencor. Do të duhet të fokusohemi shumë në transportin për sa i përket studentëve, sepse ne e ndjejmë që kemi një problem të transportit për studentët tanë, do të duhet të akordojmë fondet posaçme për qeverinë studentore që studentët të zhvillojnë aktivitetet e tyre dhe kemi eksperienca shumë të mira, sidomos nga fakulteti jonë, ku të paktën një herë në javë ka pasur aktivitete ekstrakurrikulare për studentët tanë. Do të duhet që në fillim të këtij mandati 4 vjeçar të krijojmë një platformë ndërveprimi dhe bashkëpunimi me aktorët e tjerë, sidomos me aktorët që janë të interesuar për specialistët që ne prodhojmë. Kjo platformë do të shërbejë jo vetëm për studentët dhe për këta aktorë të lidhen me njëri tjetrin, por na shërbejë edhe për të rregulluar kurrikulat tona sipas kërkesave të tregut të punës. Me bindjen se provoja, por kushtimi dhe vizioni ku me angazhohet se ardhmja e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës do të sjellë një epokë të re zhvillimi dhe suksesi për institucionin.